Si ti dalloni vezët e freskëta, shenjat që zbulojnë të vërtetën e hidhur të marketeve. Rëndësia e ngjyrës së vezës. Ngjyra e bardhë apo kafe lëvorës e vezëve është si ngjyra e flokëve. Gjenetikisht pulat me pend kafe kanë tendencën për të bërë vezë kafe dhe pulat me pend të bardhë kanë tendencën për të bërë vezë të bardha. Nutricionistët në këtë rast thonë se vezët janë një lloj. Ndryshimi është që vijnë nga vende të ndryshme, por nëse kërkoni vezë të cilësisë më të mirë dhe organike, në shumicën e rasteve ato janë kafe. Çfarë tregon e bardha dhe e verdha? Ngjyra verde vezës është një tregues themelor i cilësisë dhe shijes. Sa më fort dhe errët jetë e verdha ose portokalli, është tregues i një diete të ekuilibruar dhe një ushqimi organik me të cilin është ushqyer pula. Ngjyra e fortë e të verdhës së vezës vjen edhe nga bari, nga kullota. Edhe pse në ditët tona ka edhe shumë stimulant artificial që e bëjnë mjaft mirë këtë gjë. Megjithatë, edhe shija e vezës në raste të tilla është më e mirë. Si të dalloni vezën e freskët? Një tjetër tregues i cilësisë i vezëve të freskëta është edhe trashësia e të verdhës dhe të bardhës. Vezët e freskëta dhe organike ngjyrën e verdhë dhe kanë të errët dhe të fortë, ndërsa të bardhën duhet ta kenë të trashë. Nëse veza bëhet me njerë një ngjyrë sa po thyet, ajo i ka të dyja ngjyrat shumë të holla. Atëherë është një tregues i një veze pa cilësi dhe të ndenjur.